Sirianët votojnë sot në zgjedhjet presidenciale dhe këto janë zgjedhjet e dyta të tilla që nga fillimi i luftës në të cilën kanë humbur jetën qindra e mijëra njerëz dhe miliona të tjerë janë detyruar të largohen nga vendi. Bashar al-Assad, që në zgjedhjet e fundit mori 88.7% të votave, do të sigurojë edhe një mandat të katërt prej 7 vitesh, edhe pse si në zgjedhjet e fundit ai ka pranuar zyrtarisht kandidat alternativ. Për analistët, sidoqoftë, gjithçka është e vulosur dhe fitoria e Assadit është e padiskutueshme. I gjithë procesi zgjedhor, që nga zgjedhja e kandidatëve deri tek numërimi i votave kontrollohet nga regjimi, po ashtu është e qartë se regjimi po përpiqet të krijojë legitimitet në zgjedhje. Asadi tani kontrollon përsëri rreth 2/3 të territorit, vetëm rajoni Idlib, veri lindja e administruar nga kurdët dhe protektoratet turke, ende nuk janë në sundimin e tij. Ai arriti këtë me ndihmën e Rusisë dhe Iranit, kur Rusia ndërhyri me forcat e saj ajrore, forcat speciale dhe policinë ushtarake në 2015-ën, e kur Irani dërgoi brigada dhe milicitë shite. Me mbështetjen e tyre, Asadi tashmë ka fituar luftën ushtarakisht, edhe nëse lufta në vend nuk ka mbaruar ende. Perëndimi ndërkohë ka quajtur këto zgjedhje një fasadë të orkestruar nga presidenti Bashar al-Assad, që do të marrë kështu edhe një mandat të katërt, 7 vjeçar në detyrë.